أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله أتقتلون رجلا أن جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن انصرنا من بأس الله إن جاءنا قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. ولقد جاء يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا. كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن
فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أنما تدعونني إليه ليس له دعوة، ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. فوقاهم الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا، النار يعرضون عليها غدوا وعشيا، ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا، وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم، ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين. وبعد، الله نفلن درويم برتي فول يدنديم كركويم قن الله سبحانه وتعالى وظن نزيم نتي تدريت نكاكوش يهومب نرسات تسلنا لن تهومبر. Nuk ka kush që udhëzon në uzimin e ti të drejt, i dërgojmë salavatet Muhammedit a.s., familjes ti të pastër, shokve ti të ndershëm dhe gjithë atyre cilët ecin
dhe e ndjekin rrugën e tij me përpikshmëri. Më lejoni në radhë të parë t'ju përshëndes me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duke lut Allahun me emrat e tij të bukur dhe me cilësitë e tij të përsosura që Allahu ta bëj Kur'anin dritë dhe pranverë për zemrat tona. Dhe të nabëj për atyune që i lezojmë Kur'anin natën dhe ditën, dhe të nabëj për atyune që jetojmë me Kur'an dhe vdesim me Kur'an. Për atë arsy, ora shënon 2:14 minuta. Për atë tash, kanë betë dhe 30 sekunda në me fillu që mjë përmbajt në orarit tonë standart, kësha pas dëshirë për juve se apo ndëgjohet se kena ndëru në ka orë mikrofoni i ri. Allahu është përblef, po dëshirej me e falendëru vlaun tonë, Ardianin, Muratin, Allahu është përblef, të Allah i dhash bërëqet, ne e ka blen një mikrofon, ne ka pru një mikrofon të ri për, mos mu en në me ato ndorë kështu, po këto veç me e virë këtu, e tash të po dija po ndëgjohet mirë për këti mikrofonit, të ri, besoj që i po ndëgjohet mirë. Atëherë, po asit s'ka me sekonda duhet. Duhet asit me sekonda, se nëse s'hecim na me sekonda, problem është. Atëherë, dashurit e mi, po fillojmë, hajrë paq për mikrofonin, hajrë paq. Inshallah, dënë Allah, e shfrytëzojmë, për hajrë e shfrytëzojmë. Atëherë, duke mos humbur kohë, dashurit e mi, po fillojmë me shkronjen e radhës që e kem para pa do të përsonte me marë. Shkronja e radhës alfabetit arab pas shkronjes sad edhe dad që i kem mësu për mbram, tash e kem do më thonë shkronjen e radhës që shkronja ta. Shkronja ta o për shkronjave të forta. O shkronj e fort, është shkronjë e fort, ka këto 4 forma. Veç mas kur është, ka këtë form. Në fillim të fjales, po ashtu e ka të njëtën form. Edhe në mes të fjales, ka këtë form, edhe në fund të fjales, e ka këtë form. Dhe thonë, fund të fjales, nuk lidhet me shkronjen që vjen pas saj, vetëm me shkronjen që vjen para. Dhe thonë, që kjo është shkronja ta, kur vjen shkronja ta me zanoren e lexohet ta. Pse lexohet ta sa shkronjë e fort? Pse është shkronjë e fort? Kur me zanoren i lexohet ti, edhe kur me zanoren u lexohet tu. Ta, ti, tu. Për shembull, siratal ladhina, sirata. A pse? Siratal ledhine. Nuk ka siratal ledhine. Nuk ka siratal ledhine. Ta e but. Ja, është ta e fort. Siratal ledhine. En'am të alejhim. Nuk po kam që me i bo matë mëdhaja shkronjat. Hajde që veç perisim pra këtë farë tabelën. Për mu pa shkronjat më të mdhaja. Hajde që edhe njëherë pëjbojmë. Pëjrisim pak pra tabelen. Mu pa shkronjat më shumë. Do më thonë pëjrisim 4 orët që në gjindën në tabele.
Nuk po di, besam një vlazën, nuk po di matë mlaja si me i bo. Matë mlaja nuk kem ku i bojmë. Qëto jonë, shkronja ta. Dëse që tash po shihet. Më thonë, kërë me zanoren e lexohet, ta. Kërë me zanoren i. Ti edhe. Ta, ti, tu. Kësa i përket shkronjes, ta, thamë edhe njerë, është shkronje e fort, është për shkronjave të forta, edhe, kur vjen zanorja e, mbitoll do të thot, ajo zanorja e bëhet a, së është shkronje e fort. Shkronja e radhe, së shkronja dha, Dhe më thonë, është shkronja dha e radhës, që është shkronja e fort, është njëjtë si kurse taja, vetëm se e ka një pik. është shkronja e fort edhe kjo, është për shkronjave të forta, vetëm se e ka një pik dalon, do më thonë pika e dalon prej shkronjes ta. Tash do më thonë, kjo është shkronja tham, shkronja dha, kërë me zanoren e lexohet, dha. Për shembo, dhalimin, se dy dheja është dhe i but dhali, edhe shkronja dha, dhut me i dalu. Edhe kura me zanoren i lexohet, dhi, edhe kura me zanoren u lexohet, dhu, dha, dhi, dhu, dha, dhi, dhu. Po, e bashkan, do me thonë, qërë këtu e bashkan, edhe mësë me bashku, ndash me bashku, s'ka gojlë, ajo bukur shkrimo. Shkronjes, dha, edhe me bashku, nuk ka të keqe. Kjo është do të tëtë forma e shkronjes, dha. Tash kësha pas dëshirë për juve që ju t'i shenoni këto, që t'i marim do shembuj me këto dy shkronja. Hajde shënoni një 3 minuta, 4 parafrasisht, edhe tani po i marim shembujt. Ja, më mërë, da, mi pa vlasnit, hajde mi bo selam vlasnit, hajde, mi thonë selam aleikum. Bënë selam aleikum, që shtu e në shuafshe, thuj, selam aleikum musliman, mësani shkronjat. Ja, me na boshar, bab, jo, babush, jo me boshar, hajde,
Cioè, ecco, ci vorrei dare scopo, il gioco se ne può, hai scopo, hai scopo, hai. No, io se ne ha Ai shkrytet vlazni? Ai shkrytet shkronjat? A mund me fshi tabelën e hapni lejen vllazën hajtë Allah në xhenet ju qoftë. Po, gelo, gelo, që ke shkru, dhe të dyja të shkronet, a jënë të forta, po dyja të jënë të forta. Dyja të jënë të forta. Po, dyja të jënë të forta. Ktheu i ngjizimit, kthemi i ngjizimit, ma në fillim e kem përmend dhe e kem potencu, dhe thot këtë qështje. Atëhere, po i fshim tabelen, që ti marim do shembuj. Tham, kjo është shkronja, ta, lexohet, ta, ti, edhe, tu, ta, ti, tu, tash me shembuj. Ta, be. Ta, be, shiqa, taja në fillim të fjales me zanoren e, elifi ka ardh në fund të fjales edhe bëhi veshmas me e, ta, be. Ta shembuli tjetër. Ta, ba, kha, ta, ba, kha, ta, ba, kha. Taja në fillim, bëja në mes të fjales me zanoren e, edhe khaja në fund të fjales me zanoren e. Taja në fillim, do më thonë me e. Taba kha, taba kha, taba kha. Pardon. Qëre, taja në fillim të fjales me e, raja në mes të fjales me sukun, edhe dali me tenvin. Pardon. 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 E marim edhe një shembul me të, me shkronjën ta, tani të kalim të shkronja dha. Për shembul, shembul i tjetër. Il tara be. Il tara be. Elifi ka ardhë me e. Shkronja dad që e kemë zumë bram në fillim të fjales ka ardhë me sukun, taja në mes të fjales me zanoren e, raja në fund të fjales me zanoren e edhe bëhi veçmas me e del i tarabe, i tarabe, i tarabe, i tarabe. Kjo dhe të tëtë është saj përket shkronjes ta. Tash për i marim shembuj të shkronjes
Shkronjes dha. Tham. Dhaja është kështu. Lexohet dha. Dhi. Edhe dhu, dha, dhi, dhu. Tash duhet me ndalu. Që kjo thamë është shkronja dhale kena mësu. Kjo lexohet dhen, lexohet dhen. Ndërsa dhali lexohet dhën. Shqa që si ka ardhë? Dhali ka ardhë në fillim të fjales, dërsa elifi ka ardhë në fund të fjales. A përshqyqon si jo o formu fjala dhën. Dhën. A ma dush me dalu këto prej kësaj, prej dhalit. Dhali o i but dhën, kjo dhën. A përshqe dhën, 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 dhën. Dalimi mes këtyne dy shkronjave. Tash një shembull tjetër. Hadhin. Hadhin. Shqe, e kombo më të madhe me e po. Shkronja ha. Në fillim të fjales me zanoren e lexohet ha, ndërsa dhali, shkronja dha, ka ardhë me zanoren in, dhin, hadhin, hadhin. Tash për shembul. Ha, dha, run, hadharun. Hadharun, hadharun, haja, në fillim të fjales me zanoren e, dhali, shkonja dha, realisht falem një, me, fund, në mes të fjales me zanoren e, dha edhe, raja në fund të fjales me tenvin un, run, hadharun, hadharun. Tash një shembull tjetër është pindrojmë zanorët. Ha, dhara, ha. Dhara, haja në fillim të fjales. Dhali, dhaja me, në mes të fjales me zanorën e, edhe raja në fund të fjales me zanorën e. Ha, dhara, ha, dhara, ha, dhara. To do me thonë vlazen edhe motra ju në shembuj caj përket të në shkrunjave. Nuk ka diçka ma shumë të thuë të rrëth këtune shkrunjave. Besoj që është e qartë. Po, të është... Të shkronjat e forta të nvini en shëndrohet në an, lexohet an. Po, ashtu është, e kem spjeguar në fillim. Për atë arsy, do të thotë, ku shkoj me vanes, hin ma përpara në fillim shkronjave, kem spjeguar këto gjëra. Hoq, a ka mundësi një shembull shkronjes të butë dhe të fortë? Bashkë me një herë. Po. S'po nuk po kujtohet ndo një fjalë, po për i lidhi, edhe pse s'kan kuptim gjuhën arabe, për shembull, që kjo shkronja të but.
që kjo të e but, për e bashkan gjitim të e në burt, për e bujmë me sukun të të run, për shembul. Të të run, të të run, a përshe, të hi, është në fillim të fjales, me zanoren e, taja e fort, të hi but, tani o të hi fort me sukun, edhe raja, me unë në fund run. Tet run, tet run. Edhe shkronja dhal me dhe, po. Për shembull, për shembull, po së mundem me i lidh, nuk mundem me i lidh, s'kem qysh me i lidh, se dhali nuk lidhet me shkronin që vjen pasaj, që kjo shkronja dhe e but, lexohet dhe, kjo lexohet dha, dhe edhe dha, kjo është dhe, kjo është dha. Nuk po më kujtohet në një shembuj që vjen njona pas tjetër skapum, për mi po. Po këto nuk lidhen, se dhali nuk lidhet, do me thonë, me shkronjen pasaj që ka vjen. Pranon dhali, shkronja e butë dhe pranon veç shkronja që vjen parasaj. Nuk po di përshka ki fjallën të këshkronja hau në fillim të fjallës dhe zot me zanoren a kurse në mes he. Nuk po di përshka ki fjallën. Nuk pe kuptoj për cilën shembul është. Këtheju nëse je hy e hy me vanes, këtheju derseve tjera të shkronja ha e kena marë para 3 ditve ose 4. Këtheju aty i ki përgjigjet krejt. Më vjen kesh, mos më kesh kuptoni, po qa ka të bëj me shkronja që i kem marrë, shkronja që i kanë kalu, kush donë mi për cil, ato i për cil në YouTube, në kanalin ton, Hoxhër në Zgoga, apo në Facebook, Hoxhër në Zgoga, ato e mërni. Ndërsa, kur të i marrë mësimin, vështë të këmësimi i ri, ju përgjigjem i shka ka. Do me thonë, kjo është e tëra, do me thonë, kjo është e tërë asaj për këtë mësimit sonte, takohemi nesër mbrama, inshallah, nesër mbrama takohemi në të njëjtin orar, në ora 22, inshallah, nëse në gjallë është ndosh, Zoti ju rujt, assalamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.